Brukseli propozoi një pezullim të rregullave të BE-s për menaxhimin e borxhit publik dhe deficitit për një vit më shumë, deri në fund të 2023-shit në një kohë pasigurish ekonomike dhe rënje të rritjes së shkaktuara nga lufta në Ukrainë. Rregullat e të ashtu quajturës pakti i rritjes dhe stabilitetit janë pezulluar që nga nisja e pandemisë në 2020-ën për të lejuar qeverive më shumë hapësirë për manovra për të luftuar kolapsin ekonomik. Vende si Italia me një borx prej 160% të GDP-s ose Greqia që e ka mbi 200% nuk do të jenë në gjendje të përshtaten. Nuk duam të japim mesazhin se ndodhemi në të njëjtën situatë kur po reagonim ndaj pandemisë. Aso kohë reagimi duhet të ishte patjetër universal në mbështetjet të gjithë sektorëve. Tani do ta përdorim klauzolën e shpangjes së rregullave për të lehtësuar tranzicionin nga kjo mbështetje universale në një mbështetje më individuale. Universal support moment to a moment of more targeted and prudent support. Në të njëjtën kohë, Eurozona përballet me një seri tronditjesh ekonomike nga lufta në Ukrainë dhe rritja e çmimeve të energjisë dhe ushqimeve rëndohet nga konflikti, shoqëruar me izolimin e Kinës në kuadër të politikës zero Covid. A mund të çojë kjo drejt një recesioni? Gentiloni thotë se situata nuk është aq e rëndë, por rreziqet mbeten. Energy prices will continue to increase. Nëse çmimet e energjisë vazhdojnë të rriten dhe nëse do të kemi probleme me furnizimin, rreziku për të hyrë në një terren të minuar mund të materializohet. Nuk kemi arritur në këtë pikë dhe mënyra më e mirë për ta shmangur atë është që vendet me borxhe të larta të përdorin burimet e gjeneratës së ardhshme të BE-s. Vetëm kështu ato do të mund të kenë një politikë fiskale ekspansioniste në këtë kohë të vështira. Plani për të zgjatur pezullimin e rregullave fiskal të eurozonës vjen në kohën kur pritet që presioni inflacionist të detyrojë Bankën Qendrore Evropiane të ngrejë normat e interesit, duke i dhënë fund politikës së lirshme monetare.